Prokuroria e posaçme që trajton pretendimet për krime lufte në Kosovë, tha se është duke kryer operacione në Kosovë, por pa dhënë më shumë hollësi rreth tyre. Por pjesëtar të saj të mbështetur nga misioni i Bashkimit Evropian për sundim të ligjit në Kosovë dhe policia e Kosovës janë parë duke bastisur shtëpinë e ish-presidentit Hashim Thaçi, i cili tashmë ndodhet në qendrën e paraburgimit të gjykatës së posaçme në Hagë. Zoti Thaçi dha dorëheqje të mërkurën nga posti i presidentit për t'u përballur me akuzat e prokurorisë së posaçme, e cila e ngarkon atë dhe Kadri Veselin, Jakup Krasniqin e Recep Selimin për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Në akt akuzën prej 68 faqesh, thuhet se së paku midis marsit 1998 dhe shtatorit 99, u kryen krimet e luftës të arrestimit dhe ndalimit të paligjshëm ose arbitrar, trajtimit mizor, torturës dhe vrasjes së paligjshme dhe krimet kundër njerëzimit të burgosjes, akteve të tjera qënjerëzore, torturës, vrasjes së paligjshme, zhdukjes me forcë të personave dhe përndjekjes. Sipas akt akuzës, krimet janë kryer në disa vende në Kosovë, si dhe në Kukës dhe Cahan në veri të Shqipërisë nga pjesëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, kundër qindra civilve dhe personave që nuk merrnin pjesë aktive në luftime. Zoti Thaçi dhe Zoti Krasniqi pritet të dalin para gjykatës të hënën me 9 nëntor. Arrestimet e drejtuesve të lartë të ish-ushtrisë lirimtare nxitën reagime të shumta në Kosovë. Kryeministri Abdulla Hoti tha se këto zhvillime e kanë vënë edhe një herë shtetin e Kosovës në sprovë, ndërsa vlersoi siç tha sjelljen e përgjegjshme të të akuzuarve, gjë që sipas tij dëshmon se Kosova i beson drejtësisë dhe bashkëpunon me drejtësinë pa asnjë më dyshje. Ai shprehu bindjen se përmbyllja e këtij procesi do të ridëshmoj se lufta e popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi ka qenë e drejtë dhe e pastër. Përgjatë mbledhjes së qeverisë pati përplasje rreth veprimeve në situatën e re të krijuar në vend. Ministri i Drejtësisë Selim Selimi nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës kërkoi që procesi i bisedimeve Kosovë-Serbi të pezullohet pas zhvillimeve të fundit. Natyrisht, qeveria e Kosovës është për vendosjen e drejtësisë dhe i ka detyrimet e veta ndërkombëtare ndaj dhomave specializuara. Por se gjykatat duhet qartë të sqarohet se nëse ajo është një gjykatë e Kosovës, që nuk operon me provat të konstruktuara nga eksponentët e forcave serbe të sigurisë. Edhe mbledhën t'ju them qartë, drejt, hapur, në qeverinë e Kosovës nuk ka hapësirë për sjellje ndryshe. Bazën ligjore kemi qartë se si sillemi në këtë situatë për t'i ndihmuar ligjërisht personat që janë të përfshirë në këtë situatë. Kushtetuta është e qartë se si procedohet me tutje në situatën, por vendi tash nuk ka president, puna e qeverisë edhe se cilit për juve duhet të vazhdoj me kapacitet të plot, me intensitet të shtuar për shkak të seriozitetit të situatës. Organizatat e dalë nga lufta thanë se konsiderojnë çdo veprim të gjykatës së posaçme si të kundërligjshëm dhe kundër kushtetues, ndërsa paralajmëruan se do të punojnë me deputetët e parlamentit që të kërkojnë interpretimin e gjykatës kushtetuese rreth mandatit të gjykatës që sipas tyre tashmë ka skaduar. Shefat e misioneve të Bashkimit Evropian në Kosovë thanë të mërkurën në një deklaratë përbashkët se të akuzuarit nga gjykata e posaçme treguan vendosmërinë e Kosovës për të respektuar sundimin e ligjit dhe për të kërkuar llogari nga individët të cilët mund të kenë kryer veprime të paligjshme. Për Bashkimin Evropian dhe shtetet anëtare, respektimi i sundimit të ligjit, demokracisë dhe të drejtave të njeriut është përparësia më e rëndësishme, thuhet në këtë njoftim, duke nënvizuar se mbështetja e gjykatës së posaçme është thelbësore për konsolidimin e perspektivës evropiane të Kosovës. Gjykata e posaçme u themelua në vitin 2015 dhe vepron në bazë të ligjeve të Kosovës, por me personel ndërkombëtar, ndërsa ideja për themelimin e saj pasoi pretendimet e ngritura në raportin e vitit 2011 të hartuar nga i dërguari i Këshillit të Evropës Dick Marty, i cili ngriti dyshimet për përfshirjen e ish-kryengritësve në vrasjen e civilve serb dhe kundërshtarve politik shqiptar. Ngritja e kësaj gjykate, si dhe ngritja e akuzave, janë shoqëruar vazhdimisht me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë kryera nga forcat serbe gjatë luftës në vitet 1998-99, që mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.